Un chenet yeshipe. Oh. Për shëndet dhe shqipe, jeni me shqipe dhe ples, Jovane Fesarti, Herolindi, Talonti, Premtimi, Buqa, Nërëdini. Sot këna me bo, një video 3 këna me bo... Elone Blendini. Këna me bo vazhime të Fortnite, këna më mënu mi rikryu, më mënu mi bo dhe namës. Në asë këna valtar profesional, në më shka del, let del, kët del, let del, let del, let del, let del. Maksimal sen, shpesa që Sa për një plus një më i dy, ashtë të nga në të pi. Që ta së qëtë hëqë. Që ta së qëtë. Me ka ka, me ka ka. Shqipë për shkoj në anë e i pari, të këshirë me cila për mbjerë. Hajde. Hajde. Shkene. Vazhdoj, vazhdoj, vazhdoj. Shkojmë shqipe, anu i dyti tash. Ua, për që të një lajke? Bola, hajde, bola, hajde, o tje, hajde, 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 Shkojmë shqipe, alëzimi partë të aprovej. Victory, victory! Hej! Hajde tjetër! Hajde! E unë e kërë fërtë nojtë në që se këmë pëllë. Ti me kësy, jo me ljusë. Hajë. Pre. Ja s'u di. Pre. Qëse që kje interesant? A, që kje? Bravo. Po shkuen? Shkuen valëzimi me jam i parë, shqipe. Jo me kështu, jo me kështu. Mirë, mirë. Hajde, shkoj. A ti sigur të duke, është sigur sy, jam kërë të janë një zhërë në të. Shë është ata? Po shukë e ti kështë. Po shukë e nga për të. Shkojmë anë shqipe. Ej. Ej. Ka dhe se po fërë e shau vjezë. Shka ka të. Ej. Ej. Si dhe vomi. Pse? A i shkon ma poshtë, a që qarë hitë, kështu. A ti të rëmë. Valëzimi dytë për mua shqipe. Hajë, cëllë e dobë. O, ku që kërë? Që kërë? Mire ke po pashka? Bravo, gjendë, bravo! Bravo, gjendë! Bravo! Hajde, hajde, kushtore! Hajde, shkojmë! Shalla është e lit. Jo, së është e lit. Shuj! Shkojmë shqipe? Bravo, bravo, mira! Hajde! Jack, dhe nato, dhe nato, pa! Ja, tjerë, no! Shkoj na shipe! Ha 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 ha
Hajde tjetër. Ua ti. Ej, rakje le dhe rito. Wow! Oj, shalla, vë mu fulë në një, okej? Ha, Bjorn? Merry Christmas! Hey, hey, hey! Ure, ure! Po, kom të! Ha, dhe, hey, Christmas! Hai gotti lì, hai! Ma sono stigma! Uglio! Ciao! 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 Dizja się cieszy na tyle. Hajde. Czy tam bym ja wolczy? Przedbank będzie w komencie. Mira. A mir. Halo, halo. Trzeba bym wybaczyć, że to tym przyszło i tak poszło. Mira. Poszkołem, poszkołem, hajde mu lemon. Hajde. My nigga. Kuzman. Woo! Komencie. Talvez que brilho, mira. Ai de ter me aí, golpe. Ai. Oh, mas não é igual aí, mostre. Você que mostre, já. Já falou. Ah. Ok. Ski tu na vez. Pompei. Shishiri vish me ma. Arriba! Hajde. Hajde. Kupi e bini qëta dletat dhe ju. Hajde tjetë tre. Hajde dhe sa. Hajde okshë. Așa m-a teleportat. Oh, kjo prashe i beshe e vidat, për sot? Kështë ta shumë shumë kejt. Shqipë i vidat tjetë, ose të deqëm.